Имаме и документите. Еве ги. Inspektimi administrativ të shqytoj punën e rjetit hulumtues akademik Macedonas Smarnet, kërkoj zavendës Ministri për Shoqëri, Informatike dhe Administrim Aleksandar Kiracovski. A i pohon se LSDM-ja, muajin e kaluar, ka dërzuar kërkes për regjistrim të webfaqes zbukum nikola.mk, për pas 24 orëve të regjistrimit, e njëjta i është shitur një far Novakovi, një bujku të lagjes Reçani të Velesit. Më vonë, pronësia e emrit të webfaqes i është bartur shoqërisë për tregti dhe shërbime Soleprom me seli në Shkup. Ky është një keqpërdorim klasik i institucioneve nga ana e pushtetit të Nikola Gruevskit. Parashtrohet pyetja se si dhe për interesat të kujt funksionon Marneti, për interesat të pushtetit apo të qytetarëve. Ndaj kësaj reaguan edhe VMRO DPMNE-ja nëpërmjet një njoftimi. Në vend se të tregojnë rezultat në prezantimin e ideve dhe të programit, ato tregojnë zero rezultat në këtë fushë dhe merre me regjistrimin e web domeneve. Por edhe kështu janë të pasuksesshëm, ndërsa e kërkojnë dorëheqjen e kryetarit të qeverisë sepse nuk dinë të regjistrojnë web adresë. Pothuajse në të njëjtën kohë, edhe zëvendës ministri për bujqësi, pyllëtari dhe ekonomi të ujrave, Ljupço Nikolovski, akuzoi se prezantuesi televiziv Milenko Nedelkovski disponon me 186 hektar kullota për 60 dhi, një sipërfaqe kjo që mjafton për 70 krer bagëtish. Në 10 vitet e kaluara, VMRO DPMNE-ja krijoi pasanik që janë pronar tokash bujqësore dhe të kullotave. Për të gjithë këto kërkojmë nga agjensioni i pagesave të dhëna se sa këta shfrytëzojnë subvencione, a kryen inspekcionit e këta kontrole, a prodhojnë vërtet, apo toka shfrytëzojnë për të marrë shuma milioneshe nga subvencionet. Në pyetje në televizionit 21 se a kanë prova për këto që thonë, dhe nëse po, çdo të bëjnë, Kiracovski tha se LSDM-ja po i shqyrton mundësit për përgjegjësi penale dhe materiale ndaj Marnetit, por siç tha ai, edhe ndaj keqpërdorimeve të tjera që kur ai është në këtë ministri. Kemi indikacione serioze, kemi mundësi serioze të parashtrojmë padi penale, madje edhe nga kjo ministri ku unë jam zëvend ministër. Në një kohë shumë të afër do të kemi një nismë të tillë që do të parashtrohen padi penale. Gjithkusht që e ka shkelur ligjin, do të përgjigjet. Që kur zëvendës ministrat plotësues Kiracovski dhe Nikolovski i morën funksionet, ata rregullimisht mbajnë pres konferenca në të cilat, si që thonë, i nxjerrin veprimet kriminale të pushtetit. Pushteti reagon me njoftime në të cilat distancon nga çfarëdo akuzat të zëvendës ministrave të rinj.